Mirëdita të nduar shikues, përshëndetje kudo që ndodheni. Unë jam Korab Lecaj dhe në minutat në vim do t'jeni me mua në emisionin Voyage. A është njëra prej figurave më kontroverse të historisë shqiptare. Njeriu që për më shumë se 40 vjet me dorë të hekurt e ka sunduar Shqipërinë. Dikush akoma e adhuron, të tjerë quajnë diktator që ka rënuar Shqipërinë qoftë nga brenda por edhe jashtë në raport pra me bashkësinë ndërkombëtare. Ky është lideri komunist Enver Hoxha, të nduar shikues, për cilin sot do të diskutojmë në kuadër të emisionit Voyage. Por nuk do të flasim vetëm për figurën e tij, por do të flasim për Enver Hoxhën në raport me Kosovën. Do të ngrisim disa pyetje të nduar shikues fundamentale në kuadër të emisionit ton që lidhen me raportet Kosovë-Shqipëri në periudhën e komunizmit, përkatësisht raportet e Enver Hoxhës me Kosovën dhe të Kosovës me Enver Hoxhën. A e ka ndihmuar Enver Hoxha, të nduar shikues, lëvizjen kombëtare për brenda shqiptarëve të Kosovës që kanë qenë lëvizjet për çlirimin e Kosovës? A e ka shitur Enver Hoxha Kosovën tek Tituja më njëherë pas luftës së dytë botërore? Pastaj do të ndërmisim edhe pyetje shumë të tjera. A ka pasur një plan ushtarak Enver Hoxha për të ndërhyrë në Kosovë në rast të ndonjë sulmi nga Jugosllavia? Pra do të jenë disa pyetje të ndruar shikues që lidhen për raportet e Enver Hoxhës me Kosovën. Sigurisht do të flasim edhe për demonstratat e vitit 1981. A ka pasur dorë Enver Hoxha dhe regjimi i tij në organizimin e demonstratave të vitit 1981 në Kosovë? Të gjitha këto pyetje do të marrin përgjigje sot në kuadër të emisionit Voyage. Do t'i kemi katër mysafir të ndruar shikues. I pari që do të diskutojmë me të është historiani Nuri Begjeti që do ta diskutojmë pra këtë raport Kosovë Enver Hoxha në kontekstin historik. Pastaj do të flasim me zotrin Esat Myftari, i cili është autori librit Kosova dhe Enver Hoxha. Më pas do të kemi një diskutim me zotin Mehmet Ajrizi, i cili ka qenë një prej organizatorëve të demonstratave të 81-shit dhe pjesëmarrës në këto grupet e bashkimit, po flas të grupet revolucionare që kanë qenë përbrenda Kosovës kundër sistemit jugoslav. Pastaj të ndruar shikues do të flasim edhe me Yllit Polovina, një studios nga Tirana, i cili është autori i librit Komunizmi siç e pash. Pra do të kemi katër studios, katër njerëz me të cilët do ta diskutojmë temën Enver Hoxha dhe raporti i tij me Kosovën. Natyrisht në kuadër të emisionit do të kemi edhe disa pamje dhe do të thënë fjalimet e Enver Hoxhës që lidhen me Kosovën, por fillimisht të nduar shikues do të shikojmë ose do të dëgjojmë këngën e famshme që është dedikuar Enver Hoxhës, Enver Hoxha Tunxha Tjeta, e ilustruar me pamje. Me qëllim e kemi përzgjedhur këtë këngë sepse kjo këngë është përdorur përbrenda Shqipërisë për ngritjen e mitit të Enver Hoxhës dhe sigurisht në Kosovë është parë po ashtu një miti Enver Hoxhës është ndërtuar përmes këtyre këngëve dhe përmes këtyre fjalimeve që Enver Hoxha ka transmetuar përmes valeve të radio televizionit shqiptar por dhe Radio Tiranës. E dëgjojmë këngën Enver Hoxha Tunxha Tjeta, më pas lidhemi me Nuri Begjetin, të nduar shikues historianin, për diskutuar në kontekstin historik. Çfarë raporti ka pasur Enver Hoxha me Kosovën?
Të ndruar shikues, këtë emision dedikuar Enver Hoxhës në raport me Kosovën. Pas kësaj këngës që dëgjuam Enver Hoxha tunja tjetër me qëllim që thashë që kemi transmetuar për të treguar se këtë këngë kanë përdorur regjimi Enver Hoxhës për sigurisht për ngritjen e mitit, domethënë të Enver Hoxhës për brenda Shqipërisë por edhe jashtë saj. Të ndruar shikues, për figurën Enver Hoxhës në raport me Kosovën, tani do të lidhemi drejt për drejt me historianin Nuri Begjeti për diskutuar edhe në kontekst historik për raportet Enver Hoxhës me Kosovën dhe atë çfarë kishte ndodhur sidomos pas luftës dytë botore. Profesor Begjeti, përshëndetje. Përshëndetje. Pyetja parë dhe fundamentale është shumë studiues thonë që Enver Hoxha e ka shitur Kosovën tek Titoja menjëherë pas luftës dytë botore. Në kontekstin historik, çfarë mendon ju? Ka diçka të vërtetë këtu? Unë mendoj se çështja është pak më komplekse, nuk ka të bëjë me shitje, por ka të bëjë më shumë me atë që quhet politik indiferente. Enver Hoxhës në raport me Kosovën. Po thuaj se gjatë gjithë kohës sa ai sundoi dhe drejtoi Shqipërinë, për e shtuar periudës pas vitit 1981 apo pas ngjarjeve të Marsit 1981, të cilët mandej rezultojnë një krizë të brendshme në Shqipëri, e që quhet eliminimi i dorës gjatë të tij i kriministit Mehmet Shehu, që me gjas ka pasur një konflikt shumë më të thellë që ai ka përdorur edhe për politikë të brendshme. Pra, nga këndvështrimi im është kjo një politikë indiferente, do të thoja. Sepse, prej themelimit të tij, të Partisë Komuniste Shqiptare, Enver Hoxha nuk ishte aktori kryesor. Ai mendimin, që është tashmë dokumentuar, është edhe nga dokumentacioni i arkivave shqiptare, po flasim ne nga animet personale apo ideologjike, hapi arkivit shqiptar, hapi arkivave personal, hapi arkivave të Partisë Punës, tregojnë që Partia Komuniste Shqiptare është themeluar ekskluzivisht mendimin e komisarëve të mi Jugoslav. Si ishte një kauze përbashkët për të luftuar fashizmin dhe nazizmin më vonë. Ju personalisht, a mendoni që Enver Hoxha ka pasur ndikim të drejt për drejt në lëvizjen kombëtare të shqiptarëve të Kosovës, ato grupët që ishin organizuar kundër sistemit Jugoslav? A ka pasur dorë Enver Hoxha dhe regjimi i tij tek këto grupe? Në do të kuptoj një gjë. Situata është më komplekse. Enver Hoxha ka njohur leadershipin pak më herët, pak them, edhe rivalet e tij politik. Ai njihej me rivalet më të mëdhej dhe kundërshtarët më të mëdhej. Ai kishte njohur Delna Abdul Frashit, ai kishte njohur Abbas Kupin, me të cilën luftoi për jetë të vdekur se kush do të sundojë Shqipërinë. Ja që Enver Hoxha doli më fort. Edhe Abbas Kupi emigroi dhe jetoi në Prishtinë në Amerikë. Enver Hoxha kur e konstituoi pushtetin, ai nuk mund të mbante pushtetin pa ndihmën e Jugosllavëve dhe e mbajti deri në 48. Është një përplasje më e madhe globale në kampin socialist kur Tito prishet me Stalinin dhe shkëputet Enver Hoxha nga Titoja. Kjo ka mësuar hapësirën. Pra afrimi me sovjetiket më ndaj për 20 vjet, edhe 20 vjetet mbrapa po me kinezët, e kanë çuar Enver Hoxhën që të bëjë politik të tillë. S'ka pas, ai ka pas edhe për të mbajtur pushtetin. Në raport me Kosovën apo me themi me lëvizjet ilegale të Kosovës, këta ishin të njëjrafshit, të njëjtë ideologjik. Në çkuptim. Pra ai du të kuptojmë, kundërshtarët e Titos në Jugoslavi, flas për shqiptarët, brenda ish Jugoslavis, mbi 95%, pra mos me thënë gati mirë absolute, kanë qenë me bindje të majta, se në konceptin e tyre ishe kështu, o me Marshallin, o me Enverin, o me Titon, o me Enverin. Pra nuk kemi rrugë të tre, ajo që vjen mas në dhjetës. Këtu s'kemi qenë lartë pamës në këtë rafshë, në kemi qenë, po s'ka pas edhe shtek tjetër. Po, profesor, a ka ekzistu një plan ushtarak, për shembull, a ka pas ndonjë plan ushtarak Enver Hoxha në rastin ndonjë sulmi për të mbrojtur shqiptarët e Kosovës, për të mbrojtur Kosovën? Mendoni që
Unë sa e di kam lexu diku një studiues që thotë që ka pas një plan. A keni hasur ju në ndonjë informacion se ka ekzistuar ky plan? Shiqo, tashmë është bërë e ditur që 28, 68 dhe 78, 78, në këto vite, kur Shqipëria ishte e lidhur me Rusinë dhe me Kinën, sidomos këtë periudhën me Kinën. Po. Shqipëria u bunkerizua, janë ata 750.000 bunkerët e vegjël 18, një armatin masiv. Zonat verilindore me qendër si Shkodra dhe Kuksi, edhe Peshkopia, në krahin e Maqedonisë, kishin bazat divizionit, kishin bunkerët pafundshme dhe kishin armatime dhe municione për të bërë luft me dekada. Nga këndvështrimi im, mendoj se ma shumë ka qenë strategji mbrojtëse dhe eventualisht në një luft guerrile për të ndihmuar shqiptarët në Jugosllavi. Por, për projekt madh ofenziv, për të shpërthyer sharin në këndej, për të futur në Kosovë, apo në Maqedoni, nuk besoj që ka qenë pjesë e doktrinës dhe strategjisë shqiptare. Por një gjë rezultoi, që kur ra komunizmi dhe të vite gati mrapa, kur ndodhi ajo që e themin e lufta e Kosovës, ne nuk mund të mohojmë që pjesë e këtij grumbullimi të jashtëzakonshëm të armatimeve të lehta, të rënda dhe gjysmë të rënda, e janë përdorur pothuajse në mënyrë masive nga ushtria shkrimtare e Kosovës. Po. Domethënë ja atribuojmë kot domethënë profesor. UÇK-ja ka përdorur armatimin e Enver Hoxhës. Republikës Shqipërisë, po. Republikës Shqipërisë apo të regjimit të tij, kjo është regjim, po. Një fakt në masën më të madhe pa kundërsht është e faktuar. Po. Në vitin 81 është një prej ngjarjeve një kthesë shumë e rëndësishme e historisë Kosovës, demonstratat e 81-shit, ku shqiptarët e Kosovës, fillimi studentët, pastaj edhe populli, ishin zgjuar me demonstrata kundër regjimit Jugoslav edhe Sërb. A ka pasur dorë Enver Hoxha në demonstratat e 81-shit, profesor? Kjo është një nga enigmat më interesante. Nuk besoj, po para kësaj ka pas një komunikim shumë intenziv në rafshin kulturor dhe arsimor mes Republikës Shqipërisë dhe Krajinë Socialiste Autonome të Jugoslavisë falat për në ndryshimet e 74-ës, dhe kjo klim është vetërzuar nga rinia shqiptare e Kosovës. Mos harojmë, vdekja e Titus e shpalosi një situatë të re, shife që Jugoslavia ose duhet reformuar ose dhe rëshqase në nacionalizëm. Pa. Dhe asku nuk ishte ambient më të mirë për shpërtim nacionalizmi se sa Kosova. Kosova nuk doronte dot një autonomi. Pa. Ndose përpjeka republik u përdor kërkesa për republik, po ashtu u përdor ekstremikisht shumë edhe nga forcat sërbe, politike, intelektuale, për të ashtuar dozën e nacionalizmit për të bërë zapjit Jugoslavin që kërimoj mande në krizën apo në luftën e Jugoslavis për Slovenia që përfundoj mandej në Kosovë e Maqedoni. Profesor, ju personalisht keni qenë edhe pjesë e luftës Kosovës, keni, do më thonë, duke pas prasur që UÇK-ja është një vazhdimësi e Lëvizjes Popullore të Kosovës, e atyre njerëzve që kanë organizuar edhe, do më thonë, grupët për brenda Kosovës që kanë qenë kundër sistemit Jugoslav, që thash vitet 68-81 e këndej, kemi 35 vjetë që Enver Hoxha ka vdekur, dhe kemi rreth 30 vjetë që komunizmi ka rënë gjithandej në për Evropë edhe në Shqipëri. Çfarë mendoni për figurën e Enver Hoxhës? Është figurë pozitive apo negative në historinë shqiptare? Shqo, tani, kje puna e thënjeve fjalive si fetfa, i ka kalor ko, po mleti për disa konstatimet dhe qeverisës ty 20 vjeqare. Pa. Nëse mund të konsiderojmë një sukses, një merit, orientimin e tij kundër fashizmit, kjo nuk mund të mohojë gjithatin e partizanëve dhe kauzës së tij, por në fundin e fazës së luftës, sidomos 24, ka edhe shumë elemente të luftës civile në Shqipëri, patë. Pra një front nacional shqiptar, ku ishin edhe komunistët, edhe nacionalistët, rezultoi se rivalitetet e tyre ishin më shumë jo vetëm e larguar gjermanët, ishin largim më sipër, por edhe kush dhe bëjë zapë Shqipëni. Këtu është edhe hilja ndërkombëtarëve, pra
Nuk është që anglezët ndihmuan Shqipërinë shumë. Anglezët ishin një projekt me grekët për ta ndarë Shqipërinë. Po. Prandaj dhe komunistët shqiptarë u lidhën shumë me jugoslavët. Pra, aty ku më pak ti kishte komunista, shqiptarët dhe rumunët u bën aleatët më të mëdhej të orbitës komuniste sovjetike. Po. Konkluza tjetër. Enver Hoxha ka qeverisur me një dorë shumë brutale, ka eliminuar këtë shokët e ti, me të cilët e ka nisë luftën. Nga 7 themelusit, vetëm ki ka shpëtuar gjallë, nga 3 ministra e punëve të brëndshme që i ka mëruar ki. Prej kocit zotës, e derit e ka drejzbjut që të gjithë kanë përfunduar ose në plumb, ose në vetëvrasje. Kretë shokët të gjithë njëzit që këshë ndimuar këtë, në shumë rethana saktuar, derit e a e nana Gjirokastrës, e nana e këti biologike, që kështë dhënë qumsht këti, se kështë pinte për ishe i vogën, edhe atë e kështë dënua, dhe vetëm për atë person ka shprej keqardje, dhe për asë një tjetër. Pra ki ka qeverisur me një brutalitet, 5500 shqiptarë, nga të cilët 5000 bura dhe 500 gra, janë vrarë dhe qeverisës e ty. 900 qytetarë të huaj, mërgjin të huaj, mesin e tyre rreth 195 se zgaboj, kanë qenë shqiptarë të Kosovës që kanë përfunduar në pushkatim në Shqipëri. Ma shumë se 70.000 njerëz kanë qenë të internuar. Pa. Dhe përharëm këtë këta. Dhe manë fund, kur ka ra komunizmi në Europë, dy vite mrapa ka ra dhe në Shqipëri, të gjithë ne që e majmë në gjallë, do t'jemi shumë real, përpiqemi mos të shtojmë dhe mos të heqim gjëra. Kur e kemi parë Shqipërinë, ka qenë një varfëri ekstreme, pa. Sa që qenja shqiptare kishe nisur të deformohet edhe në aspektin antropologjik. Pra një varfëri aqe skajshme, sa që njerëzit të kujtoni si kur ka njetuar në një kamp kolektiv. Po, me këto po doni thoni, profesor... Unë po flasë me përjetime personale, kjo është e dokumentuar. Me këto doni thoni që ai me një farforme ka shkatruar Shqiprin dhe popullin e Shqipërisë. Unë e pa them diçka tjetër. Ai, vitet e para nuk mund të janë këtë bardhë, nuk janë këtë zi e mazi. Po. Për ai kundërshtarët i ka eliminuar më dhirë fizike. Po, e ka shkatruar dhe ekonomike Shqipërinë. Ai po themi që e tjilë ishte gjithë ma Evropës komuniste. Por, e keqë e maj madhe që i ka shkaktuar Shqipërisë nga kundërshtrimi im dhe shumë studiozve të huaj, është kjo. Nëse pyetën shqiptarët, cilë dëmi maj madhe dhe të huaj që e mërën ekskluzivisht me komunizmin dhe sidomos me variantin shqiptar, është izolimi. Po. Se dhe brenda botës komuniste, vendet të ndryshme nga Baltiku e deri te Bulgaria, lëviznin brenda hapësirës sovjetike, apo komuniste, po. Apo lindore, si themi ne. Vetëm shqiptari shkre, brenda Shqipërisë, nuk guxonte të dilte jashtë brenda dhe ma ketë se kaq, ai nuk guxonte të lëvizte brenda qarkut vet. Pra thënë shkurt, shqiptari i Dibrës, i Peshkopis, për me artë në Tiranë, kalonte në për post bloqe. Po. Qka ishim të post bloqe? Shif filmat e Hollywoodit me Gestapo të kujtuan qka e në post bloqe. Po. Kishte, pra izolimi ishe me përmasa biblik. Po. Kështë një dam i matë, jo shkaktuar botës shqiptare. Profesor, e di që ne për këtë temë unë flasim edhe 2 orë, sepse është temë që ka për të thënë gjithmonë. Unë gjithmonë të falendroj që jep me mendimet të ndryshme e temat të ndryshme në emisionin Voyage. Falendroj që ishe pjesë e emisionit tonë. Ishte kënaqësi dhe për mua. Të nduar shikues, bisedua me historianin Nuri Begjeti. Në vazhdim të nduar shikues, do të ndiqni një fjalim të Enver Hoxhës në vitin 1982, i cili e kërcënon Jugosllavinë në rast, domethënë, për shkak të trajtimit që i bënin shqiptarëve në Jugosllavi. Pra, gjithmonë ky fjalim ka ardhur pas demonstratave të vitit 1981, dhe sigurisht është një prej kthesave historike, do të kisha thënë, në raport të së ardhmës shqiptarëve të Kosovës në Jugosllavi. E ndjekim të fjalim me pas, do të kemi edhe një biset me autorin e librit Kosova dhe Enver Hoxha, zotin Esat Myftari, cili jeton dhe vepron në Tiranë. Serbët po nxisin akmarrjen në mes të shqiptarëve. Kosova po mbulohet në varfëri dhe në varre. Njerëzit s'din ku kanë djemt e vajzat. Inteligjenca shqiptare po kositet. Ata e ofendojnë, e poshtrojnë, e lën rrugëve.
Të tida persekutime s'ka njarë vetë në kohën e inkizicionit. Jo, populli shqiptar që jeton në Jugosavi nuk do të lejoj. Ti shtypet çdo gjë e shenjtë të kombëtare. Shqiptari në çdo kohë e në çdo vend, kur i shkelin lirinë dhe të drejtat e lishme, se ka ulur kur kurizin dhe asnjëherë si ka kthyer krahët armikut. Ju zotrin të Beogradit dërguat në Kosovë 60.000 ushtarë sërbë për të shtypur evrarë kosovarët dhe për të fiksuar Shqipërinë socialiste. Ne nuk frikësohemi, ne jemi gati, në këmbë, si një trup. Ne u themi sërbëmbëdhenjve, iqve të sigurt e të fshehtët të rusëve, se dy rrugë ka për revizionistët ruso-bulgar që të sulmojnë në Shqipërinë për të dalë në pjesën e Adriatikut tonë. Njëra është rruga e Vardarit dhe e Kosovës dhe tjetra kanali Otrantos. Në rastin e parë, pa më të voglin dyshim, gjithë populli shqiptar që jeton në Kosovë e në vise të tjera Jugosavis, kjo nga Shkupi e Kaçaniku, nga Tetova e Gostivari, nga Lapi e Plave Lucia, do të ngrirë në këmbë, do t'i presin agresorët me pushtet. Zjarë do të ndizet e gjithë Jugosavia. Dhe invadorët revizionistë ruso-bulgarë, po të arrinë në Alpet tona, do të vinë si nazistët gjermanë kur dollën nga Stalingradi. Në rastin e ditë, kyçin e Otrantos e kemi ne, shqiptarët. Sazani dhe Karaburuni, pa patur frikë se them do një sekret, janë shkëmbin të veshur me hekur e beton, kur s'kalon do të plota ushtarake sovjetike. Të ndruar shikues, patët mundësi të shikoni, por dhe dëgjoni fjalimin e Enver Hoxhës, ku flet për të drejtat e shqiptarëve në Jugosllavi, përkatësisht e kërcënon me një farforme Jugosllavinë, për mos t'i prekur shqiptarët të cilët jetojnë pra brenda territorit të Jugosllavisë. Ishte një fjalim i vitit 1982. Të ndruar shikues, tani do të lidhemi me zotin Esat Miftari në Tiranë, i cili është autor i librit Kosova dhe Enver Hoxha, për diskutuar më konkretisht se çfarë raport është ka pasur Enver Hoxha me Kosovën, po edhe Kosova me Enver Hoxhën. Zoti Miftari, përshëndetje nëse po më dëgjon. Përshëndetje gjithashtu. Faleminderit shumë që ke pranuar të jesh pjesë e emisionit tim. Pyetja e parë dhe direkte është që po ja bëj të gjithë mysafirëve, edhe po dua ta marr mendimin prej të gjithë mysafirëve që kam sot në studio. A e ka shitur Enver Hoxha Kosovën tek Tito në vitin 1945? Po ta marrësh në një kuptim më të gjatë të fjalës, unë them se po. Natyrisht jo në trajtin e një dokumenti të firmosur, ku në fundit nuk ka pas në kohën e tij fillestare as një mandat të tij, por të gjitha veprimet e Partisë Komuniste Shqiptare të detyruar prej tij, qojnë aty se Kosova ishte lanë aty ku kishte qenë në nësundimin e Serbisë. Po. Ma dje kjo edhe qysh në kohën e formimit e partisë. Po. Komuniste shqiptare, naturisht. A do të thotë ka fakte historike që mund të themi që Enver Hoxha e ka shitur Kosovën tek Tito në pas luftës dytë botërore? Shitja nuk është bën pas luftës dytë botërore, mendoj unë, por aja është një gjithë qysh në vezë, si me tha. Sepse Partia Komuniste Shqiptare, momentin që, ose Komunista Shqiptare, momentin që pranun që partinë të tyre të krijojnë përmes dy
Malazezve, do më thamë, dy Jugoslave, të regon se ata do të ishin në diktatën e të njëtë plot. Pra, Miladini dhe Dushani ishin figura qendrore që e kryun partin, kë nuk dhe ta se s'ka pas komunista shqiptare dhe një bazë komuniste në Shqipëri, ne dim se komunista shqiptare janë shumë atë hershëm edhe shumë trajtat edhe forma organizative si në mërgim, ma dhe dhe brenda në hapsinën shqiptare kanë egzistuar dhe para Miladinit Dushani. Por ardhja atyne dhe vendosja komunistës shqiptar në diktatën e tyne, tregon se Kosova nuk ishte çështje shqetësuese ose madhore për Partinë Komuniste Shqiptare dhe se ata do t'i nështroshin kërkesave bazike Jugoslave. Duhet kemi parasysh një fakt, që në kohën ku erdhën Miladini edhe Dushani në Prishtinë, në Tiranë, Partia Komuniste Jugoslave kishte heq dorë nga përkufizimi i mahershëm i Partisë Komuniste Jugoslave që e cilësonte Serbinë si shtet imperialist në raport me Kosovën sidomos. Prandaj qysh në 36-7 kur u zot Titoja u hoq dorë nga ai opsion, nga ajo pikpamje, dhe për këtë nuk është se ishin të pa njohun komunista shqiptar. Fakti që shqecimi kryesor i komunizme i Gustave, sëse i partijës komunizme i Gustave, ishte si të vëprohet që Kosova përstërit të mbetet në kufit e vjetër. Thelbi i marveshës ose i suksesit i Miladinit dhe Dushanit. Zotri Miftari, në dokumentet që ju keni ulumtuar dhe i keni futur në librin tuaj, ju e keni jeni shprehur shumë të shqetësuar, do të kisha thënë se sa keq ka qenë informuar Shqipëria për gjendjen ose për Kosovën në atë periudhë. Pse jeni shprehur shumë i zhgënjur në këtë aspekt? Problemi është se unë kam punu kryesisht me dokumentet e Ministrisë Punëve të Jashtme. Për jashtu literaturën shtes, por që si dokument të that, kam shizu arkivin e Ministrisë Punëve të Jashtme. Dhe aty kam gjetë një material në raport me materin e gjanë, mjaft e varfën, sepse një pjesë e aty në dokumentave janë spastru, herbashere, e dyta ka pas abuzime në përdorimin e tyne për personash të ndryshem, dhe treta një pjesë e madhe delikate e aty në dokumentave mbetën ende të klasifikume, që dhe më thanë se studiusi nuk ka të drejt të isho ato dokumente. Natërisht, jo të gjithë kështu, njerës i besurën të partis ose të organeve të sigurimit kanë pas akses në këto dokumente, ato mund të këtë pandë një historian pronëverist, i cili shfryzon për vete, por për publikun ose për studiusin, si me thanë të pa inkuadrum, ato janë të mbyllur ato dokumente, vazhdojnë të jenë të tila sepse duhet me marë një leje të posashme për të pa të dokumenta. Me fali, plus një pjesë shumë delikate në këtune dokumentave, janë shfrytzu prej Ministrisë Punëve të Mbrëmshme për mes ekspoziturës së saj që ka qenë drejtoria 5 brenda Ministrisë të Jashtme dhe që ja ka kalu këto dokumente Ministrisë e Mbrëmshme. Unë fatkesisht nuk kam pas mundësi, asë më ka dhanë kërush të leje, për mi pa dokumentet e Ministrisë e Mbrëmshme. Në regullë. Pra, unë dhe unë kryesisht aty një dokumente diplomatike që egzistojnë brenda Ministrisë jashtë. A do të thotë, zotë Miftari, se Enver Hoxha, lideri komunist shqiptar, pra nuk ka pasur ndonjë interesim serios për Kosovën, qoftë politik, qoftë ushtarak gjatë regjimit të ti në Shqipëri? Absolutisht interesim ka pas, por në sensin e caktuar.
Për shembull, është interesante të konstatohet edhe në dokumenta që tash i po i që po i tërheqim edhe po i shohim përsëri, të gjitha ata kosovarë që janë dërguar në Kosovë, ose që kanë qenë si më thon në diaspor, në Gjermani, sidomos në Zvicër andej, në që kanë pas një kusht të vetëm për të bashkëpunuar me shtetin shqiptar, të ko të Enver Hoxha, do të them, me qeverinë e tyre. Kushti ka qenë ky që lëvizja aty në të jetë marksiste, të jetë në përputhje të plot me ideologjinë enveriste, në mënyrë që herdo kur do Kosova, kur do të çlirohej ose do baj shtet me vete, të ishte në të njajtet linja ideologjike me Shqipnin dhe kështu të përligje komplet vepra e ti që nga dita e parë. Në këte kuadër, organet e caktume e kanë luftu gjdo grupacion nacionalist ose si që kanë qutë ata iridentist. Prandaj, vepra e në verit është një kosisht edhe diversive ka shi nacionalizmi në Shqiptarë. Kjo shiet edhe me urna që janë dhanë për shambull Gërvallës e të tjerve që të mos mbajnë asë një kontakt, absolutisht asë një kontakt me nacionalistat Shqiptarë të emigrimit, ose me të ashtuqytu një reakcion kroak. Po, pyetja tjetër sigurisht lidhet me a i ka përkraur Enver Hoxha, a ka dokumente fakte se i ka përkraur levizjet, levizjen kombëtare ose levizjen popullore të Kosovës në Kosovë që kanë qenë brenda. A ka pasur dorë Enver Hoxha të këto grupe? Si depërtimi i Enver Hoxhës ka qenë në të gjitha grupet, edhe në ato që i kanë qenë nacionalistë, sepse e fatkeqësia që ndron këtu, që ne kosovarët që organizum në këto formacione, nuk e kemi bërë dallimin ideologjik. Ne, do më thamë, detyra parësore, ose si më thamë e vetme, ka qenë shlirimi dhe bashkimi me Shqipnin. Ashtë jetër gja rezervat që ata kanë ba, dhe për mes kanalesh e mjetëve që kanë pas të pakufizume, kanë sabotunjen në palë dhe e kanë gjithë palin tjetër. Tu është gjithë thelbi, prandaj, kur diskutohet e Enver Hoxha, nuk ka fatkesi më të madhe se sa të mbështetesh në fjalët e tija, të cilat janë i gënjeshtër dhe propagandë thjesht. Duhet të pa fjalori i tij, formulimet e tija dhe realiteti dhe veprimet. Pa. Me këtë sfigot sulmi i tij i pa bes ndaj emigracionit kosovar që ishte në Shqipëri. Merni më fani, po duhet Kosova të ngre zanin për rastin e Selman Rizës, që është paradigma ma e qartë e fatit i Kosovës në duhet e Enver Hoxhës. Pyetja fundit, lutëm, zotë Miftari, shkurt me përgjigj. Sot, pas 35 vitesh kur ka ndruar jetë lideri komunist Enver Hoxha, mendimi juaj personal për figurën e Enver Hoxhës. Kush ka qenë Enver Hoxha dhe si e percepton nga kjo perspektiv figurën e ti në raport me Kosovën? Unë për vete e perceptoj figurën si manipulator, një pelivan, i cili ka pas inteligencë dhe dinakri natyrore, jo librore, po natyrore, për natyre ka pas, gjake ka pas, me manovru dhe me i shërby qëllimeve personale dhe të natyrisht anturajit të ti komunist. Pandaj, për Kosovën, unë mendoj që a imbetet figura ma negative e historisë kombëtare dhe si të tilë, unë jam mundu në një mjërë të drejt për drejt ose të tërthort, dhe pas parasyshe dhe vukjet e krimet e pa fund me në Shqipëri, ta pikturaj, si me thamë, ta paraqes. Po. Këtu jam mundu të mos kem asnjë dilemë.
Zoti Mirtarit, falenderoj shumë që ke gjetë kohë për qenë pjesë e emisionit tim. Mirëmbeqje. Të nduar shikues, ishim me zotrin Esat Miftari, autori i librit Kosova dhe Shqipëria. Në vazhdim të nduar shikues, do të ndjekim një video shumë interes. Në momentin kur Enver Hoxha, domethënë pas ngjarjeve që kishin ndodhur në vitin 81 në Kosovë, e mban një fjalim dhe përkra me një farforme përkra demonstratat e shqiptarëve apo studentëve në Prishtinë. A kishte dorë Enver Hoxha në demonstratat e 81-shit? Pas pak të ndruar shikues, pasi ta shikojmë këtë fjalim të Enver Hoxhës, do të lidhemi me Mehmet Ajrizin, i cili është veprimtar i Qeshit Kombëtare, që ka qenë pjesëmarrës në këto grupe të lëvizse, domethënë të shqiptarëve të Kosovës kundër Jugosllavisë dhe pjesëmarrës në demonstratat e 81-shës, më falni. Pra, e ndjekim fjalimin e Enver Hoxhës, më pas lidhemi me zotin Mehmet Ajrizi. Shqiptarët në Jugosllavi përbëjnë një etni, një popull të formuar në shekuj, që ka historinë, gjuhën, kulturën e vetë, një popull autokton, të cilin si shdihet e coptuan, dhe shkëputën nga Mëmëdheu i vetë, fuqit e mëdha imperialiste, dhe i aneksuan Jugosllavisë. Këta askush nuk mund të afshe. Çdo interpretim tjetër është arbitrar, është një falsifikim i rëndë e i dëmshëm historisë. Që kërkuan, në fund fundit, shqiptarët në demonstratat masive që u zhviduan në qytete e fshatrat të ndryshme të Kosovës, shqiptarët në Jugosllavi më së njëherë, me demonstrata paqësore dhe pa demonstrata, kanë kërkuar që gjendja e tyre kushtetuese, ekonomike dhe social-kulturore të ndrejkej, të vijej në rrugë të drejtë brenda ligjeve të federatës. Ata kërkuan të kenë statusin e Republikës brenda Republikës Federative Socialiste të Jugosllavisë. Ata nuk kërkuan as shkëputjen nga federata, as bashkimin me Shqipërinë. Por kërkesave të drejta e të ligjshme të studentëve, punëtorve, fshatarve e intelektualve kosovarë, as su avuri veshin kush. Jo vetëm kaq, por ata, si edhe herë të tjera, kur kanë paraqitur kërkesa të tilla të ligjshme e të drejta, u cilësuan si nacionalistë, u persekutuan dhe u mbytnë në gjakë. Por a mund të zgjidhen kështu këto probleme në kohën tonë? Kurse si? Është e pamundur të mbahet në varfëri e në mjerim një popull. Toka e cilit është e begat dhe grabitet nga tjerët. Është e pamundur të mbash në frinkën e tankeve, të bajonetave një popull trim si shqiptarët. Të pamundur të shtëmrosh ose të zhdukësh historinë dhe kulturën e ti të lashtë. Është e pamundur të zhdukësh ndjenjën patriotike dhe dashurinë për Mëmëdheu. Të ndruar shikues, shikuam këtë video të vitit 82 kur Enver Hoxha e mbron shqiptarët e Kosovës përkasisht demonstratat e 81-shit. Dhe sigurisht ne do të flasim për këtë pjesë me zotin Mehmet Ajrizi, i cili ka qenë pjesëmarrës në demonstratat e 81-shit në grupet organizative televizijës kombëtare të asaj periudhe kundër sistemit jugoslav në Kosovë. Zoti Ajrizi, përshëndetje dhe faleminderit që keni pranuar të jeni pjesë e emisionit tonë. Të gjatë. Zoti Ajrizi, shikuam ne këtu e transmituam një video ku Enver Hoxha flet për pra lideri komunist flet për demonstratat e 81-shit të drejtave të shqiptarëve në Jugosllavi, përkasisht e mbron shqiptarët e Kosovës dhe është kundër regjimit jugoslav në Kosovë.
Pyetja parë është sigurisht kjo retorik e Enver Hoxhës. Ka qenë për të ruajtur pushtetin e tij në Shqipëri apo seriozisht është marrë dhe ka qenë interesuar për të drejtat e shqiptarëve dhe specifikisht për Kosovën? Po. Për qëndrimin e Shqipërisë socialiste dhe të Enver Hoxhës në veçanti ndaj Kosovës, është sot më lehtë të flitet sepse ka dhënat mjaftueshme, ndryshe nga politika e brendshme e Shqipërisë atëherë dhe jashtme njëkohësisht, për të cilën ende nuk janë konsoliduar studimet historiografike. Ngjarjet dhe personalitetet historike duhet të studiohen dhe të shikohen në dritën e fakteve dhe të kontekstit historik kur kanë qenë. Natyrisht, duke qenë objektiv dhe duke parë në gjithë kompleksitetin e figurës së Enver Hoxhës, pa parajykime dhe e liruar plotësisht nga konjunkturat e sotme politike, ideologjike e të tjera. Jo vetëm gjatë demonstratave të vitit 1981, por edhe përpara, ju më kujtohet angazhimi i tij për Kosovën edhe në Beograd, kur shkoi me Titon, i kërkoi atij që Kosova si pjesë e Shqipërisë duhet i kthehej asaj, ashtu siç ishte thënë edhe më përpara. Dhe në vijimsi, edhe gjatë luftës nacional shqiptare njëkohësisht, dhe në vijimsi gjithmonë është mbajtur ky qendrim dhe ky kurs ta quaj patriotik i Enver Hoxhës karshi Kosovës. Madje studius të ndryshëm si Jens Reuter, pastaj Shaban Sinani, Ukshin Hoti e ndonjë tjetër e kanë cilësuar Enver Hoxhën si një politikan dhe udhëheqës i cili i jepte prioritet, i jepte përparësi çështjes kombëtare në raport me atë ideologjike. Zotë Jairizi, më falë që më ndërpres. Ka dhe studius të tjerë që Enver Hoxhën e cilësojnë ose në raport me Kosovën, që e ka shitur Kosovën tek Titoja, do më thonë, pas luftës dytë botërore. Si, çfarë mendoni ju? Nuk mund të shesës dikujt, diçka që aje ka në prëndësit veten. A ka hequr shumë shpejt dorë edhe pse nuk arriti ta ruaj Kosovën brenda Shqipërisë pas luftës dytë botërore? Kjo është, do më thonë, ideja. Nuk arriti të kthehej Kosova, shtetit tanë, Shqipërisë, për arsyet e pengesave që parasiste karta e Atlantikut. Një, e dyta dhe më rëndësishme se kjo, për arsye të shovinizmit sërb që nuk ishte në gjendje të pranon të atëhere, si kur që nuk e pranon asot. Dhe plot faktor të tjerë, si që është dalja e Shqipërisë e sfilitur nga një luftë e dytë botërore, me një ekonomi, me një potencial ushtarak, qëfar e kishte, nuk kishte në gjendje që të hynte me forës të merte, sepse u pa që nuk mund të realizohi e drejta e vetëvendosjes e Kosovës në rrugë paqësore. Që nga tëre ka qenë e qartë, dhe që Kosova duhet lufton të që ta fiton të drejten e saj. Një luftë u bë në vitin 1925, por u shua në gjak si që dhjet. Si që dodi edhe në vitin 1981, kur po kështu u shua në gjak kryvitja e ati viti. Ma dje thuët, me të drejt dhe besoj plotësisht, që në vitin 1981 ka pas tendenca të forta që në Kosovë të shpallej administrimi ushtarak, nisoj që në vitin 1925. Dhe në qoftë se do të ndodhte kjo,
atëherë njerëzit do të vriteshin, do të zhdukeshin, pa gjyq, pa gjurm, sikur se që ka ndodhë në ato vitet të kryngritjes e vitit 1925. Është qëndrimi rigoros i Shqipërisë në mbrojtje të Kosovës atëherë, ma dje edhe me kërstim të armëve, ju kujtuan ato fjalime, dhe nuk është dorë ta dim tash, jemi duke i transmetuar, zotë Ajrizi, kemi transmetuar pak më herët fjalimin kur e kërcënon Jugoslavin dhe flet për drejtat e shqiptarve në Kosovë, dhe më thonë në Veroxha. Por pyetja fundamentale është, a ka ardhur kjo retorik e Enver Hoxhës në raport me Kosovën, me njëherë pas prishjes me Kinën, e ka ngritur, dhe më thonë, çështjen e Kosovës dhe nacionalizmin, pra i është drejtuar nacionalizmit në raport me Kosovën, për ta ruajtur pushtetin e tij në Shqipëri. Këto nuk po e thonë, unë e thonë disa studiuës, dhe më thonë, që i kam shletuar dhe i kam lexuar. Po, e thonë, mendoj unë e thonë gabim, sepse ai nuk kishte nevojë që me Kosovën, ose në mbështetje të Kosovës, ta mbronte pushtetin, se Kosova krejt çka mund të bënte në qoftë se do të organizojë një agresion kundër Shqipërisë dhe forcat do të vinin ne për Kosovë, ne edhe si Livizje Kombëtare atëherë, i kemi premtuar Shqipërisë që ne do të organizohemi si popull shqiptar në Kosovë dhe vetëm mbi trupat tona ata mund të vinë e të pushtojnë Shqipërinë, sepse kishte tendenca atëherë të pushtimit të Shqipërisë. Nuk qëndron kjo që Kosova duhet ishte bastioni shtylla në të cilën do të kapej Enver Hoxha për të ruajtur pushtetin, sepse ai kishte mbështetje të mjaftueshme brenda. Por kishte një krizë ekonomike, sepse ishte izoluar, ishte prishur edhe me Kinën dhe kishte një krizë ekonomike, frigoi ndoshta nga ndonjë lëvizje e brendshme e popullit për të arzuar. Në këtë kuptim e ka luajtur do të kisha thënë, e ka kthyer Kosovën në retorikën nacionaliste për ta ruajtur pushtetin e tij. Po, tash kush na nxori argumentat që kishte një lëvizje brenda Shqipërisë për ta rrëzuar pushtetin? Nuk kishte asnjë rrezik që ta rrëzonte pushtetin. Rreziku ishte që të pushtohej Shqipëria. Po. Që të pushtohej Shqipëria. Po. Dhe të dëmtohej sigurisht edhe Kosova, duke u pushtuar ajo do të Kosova nuk kishte gjendje sikur Shqipëria të mbrojë. Po Shqipëria e dinte që ndryshe nga ajo që thonë ata, se nëpërmjet nacionalizmit ai deshte ta mbaj pushtetin, jo nuk e ka treguar nacionalizmin pas prishjes me Kinën. Ai i ka kushtuar vëllime të tëra po të përmblidhen, shkrimë, fjalime e të tjera Kosovës, që nga, si thash më përpara, që nga lufta e dytë botërore e këndej. Do me thonë, nuk nisë ai ndryshim, nëse mund të qëkujmë ashtu, në 1978, po kishte filluar me ku, kishte filluar herët. Ma dje që nga betimi që kishte bërë të varri i vlezëve topu. Zotri Ajrizi, pyetje të drejt për drejt për ju personalisht. Ju keni qenë njëri prej njerëzve që keni qenë në këto grupet organizative për lëvizjes kombëtare. A keni pas mbështetje financiare prej Enver Hoxhës dhe regjimit të tij në organizimin e këtyre grupeve brenda Kosovës? Që nga viti 1970, unë kam qenë organizuar në organizatën të oratër, fillimisht e qëtër grupi revolucionar i Kosovës, dhe më vonë, në emër të ati grupi, tri heri këmë dërguar letër personalisht Enver Hoxhës, është në arkivat e shtetit, ma dje dhe jenë botuar tashma, dhe une kam marë pastaj përgjegje jo me shkrim, por në përmjet diplomatëve që ata janë plotësisht në përkrahje të çështjes për cilën ne luftojmë, për cilën ne përpiqemi dhe na inkurajojnë që të vazhdojmë veprimtarinë pavarësisht cilat do të jenë konsekuencat nga ajo. Komunikimin e keni pasur përmes ambasadorëve?
Po, nuk kem takuar me të personalisht. Po. Nuk kemi marrë asnjë ndihmë financiare. Po. Dhe to drejten edhe nuk kemi kërkuar, nuk dija do të na jepnin po të kërkonin, po ne nuk kemi kërkuar asnjëherë. Dhe eventualisht ke mund të marrë ndoj material të ndaluar këtu, ndoj libere të tjere, po jo financa. Që do të thotë, keni pasur vetëm mbështetje morale, me një farformë sa po e kuptoj unë, dhe gjithë organizimin ju që keni për brenda Kosovës ka qenë organizimi juaj për të çliruar Kosovën, sa po e kuptoj, kështu është? Një diplomat shqiptar që ishte lidhja midis nesh edhe Komitetit Gjendror dhe Enver Hoxhës, deri sa pe thosha një herë që ne po bëjmë këto, kurse ju në Shqipëri të lutëm tha mësoj ne dhe ju, sepse për çështjen e Kosovës jemi gjithë ne, nuk jemi ne dhe ju. Shija që a ishte shumë e entuziasmuar për mbështetjen për ne që kishte gjetur në udhëheqjen shqiptare. A ka pas dorë Enver Hoxha në demonstratat 81-shit? A ka pasur ndikim tek ju për t'i organizuar të demonstrata për t'u zgjuar nga gjumi popullit të Kosovës kundër regjimit Jugoslav dhe Sërb? Në kuptimin e drejt për drejt, ai nuk ka pasur dorë në organizimin e demonstratave, as në fillimin e tyre, por Shqipëria dhe Enver Hoxha kanë pasur dorë ndikim, kanë pasur të tërtërt, kanë pasur ndikim, frymëzim dhe inspirim për të vepruar ne që të shtironim Kosovën e rrëmbruar. Pa Shqiprin vështirë që do të mund të formuheshim ne si luftarë të tilë që farë kemi qenë, pa qenë një, ndihma në edukimin patriotik që ka orë nga Shqipëria. Dhe së dyti, duke qenë të bindur që ne kem një atdhe, i cili nga mbronë shpinën dhe jemi sigur që nesër po të hymë në luft të armatosur, ne të kem atë si mbështetje. Dhe ishim këtë sigur që po, Shqipëria do të involvohej atëherë në luft. Nëse ju kujtohet, ai plan e operativ shpërthimi, të cilin e kishte urdhruar vetën Enver Hoxha, që të hartohej, Veli Llaka ka shkruar në librat e tij, dy libra të botuara, për këtë çështje, dhe atje Shqipëria po bëhej gati që të hynte në Kosovë në mënyrë ofanzive, në qoftë se këtu do të ndodhte aja që thashmë më parë me administrimin ushtarak, me përsekutimin e shqiptarve, me masakra, etjera. Do më thonë ka qenë dhe këtë ma kanë konfirmuar jo vetëm Veli Llakaj, që edhe ka botuar librin, por edhe historian të ndryshëm, të besueshëm, që po një dokument i tillë ka ekzistuar. Do më thonë ka pasur plan ushtarak Enver Hoxha për të futur ushtarakisht në Kosovë? Po. Në cilin vit? Vitat 80? Po, jemi bindur. Ma dje, si që dini ushtria shqiptare, ka pas organizim mbrojtës ushtarak. Dhe pas, me njerë pas vitit 1981, është bërë reorganizimi i ushtris, duke dhenë edhe karakter sulmus. Kjo sigurisht ka qenë vitet e 80, zotja Irizi, apo? Pas dhe mësatove, me njerë. Po, edhe për fund, zotja Irizi, sot 35 vjetë pas i ka ndruar jetë lideri komunist, dhe më shumë se 30 vjetë që ka rënë, ose 30 vjetë, 30 kale që ka rënë komunizmin në gjithë Evropën, po dhe në Shqipëri. Qëfar me ndonë për figurën e Enver Hoxhës në raport me Kosovën? Ende nuk është vendosë Enver Hoxha në vendin e vetë historikë. Sigurisht që një pushtet aq i gjatë edhe mund t'jenë bërë gabime, t'jenë dëmtuar si lufta e klasave për shembull, pastaj prona private,
ose edhe politika e jashtme e të tjerë. Por, karshi e, Kosovës, qëndrimi i Shqipërisë sa atëheshme dhe jenë vërhushës, ka qenë i avancuar dhe ne e kemi prek atë qëndrim, e kemi pan nga afër, e kemi ndjerë dhe unë e flasë me kompetencë për atë qëndrim që ka pasur Shqipëria në raport me Kosovën dhe çështjen e saj. Sikurse edhe gjithë figurat historike, edhe Enver Hoxha, duhet të studiohet dhe të shihet jo me gjithmonë me syrin kontradiktor, sepse te ne shqiptarët sikurse kem shumë kundërthënje, të cilat shpesh herë duke humbur arsyen i quajmë deri në armiqësi midis njëri tjetrit, e shihni edhe skenën politike sot në botën shqiptare, po tash pas një distance historike, figura e tij duhet shihet më esull dhe më qetë. Ju personalisht, zoti Ajrizi, e shihni si figurë pozitive apo negative në historinë shqiptare? Unë thashë edhe në fillim në raportet e prandshme të politikës shqiptare nuk kam kompetencë të flas. Por sidomos karshi çështjes Kosovës, ai ishte figurë pozitive dhe unë mendoj që po, edhe në plan kombëtar, domethënë mbar kombëtar, ai ishte një figurë pozitive me gjithë të metat, dobësitë dhe gabimet e tij. Faleminderit shumë, zotja Rizi, që këtë gjithë kohë për të na dhënë këto opinion për këto temë shumë interes, sepse për diskutuar për Enver Hoxhën është gjithmonë një figurë që është figurë kontraverse dhe ka mendime të ndryshme nga studiusë të ndryshme dhe është gjithmonë do të thotë interesant për të diskutuar për figurën e tij. Faleminderit shumë që këtë gjithë kohë. Ju lutem. Të nderuar shikues, ishim me zotin Mehmet Ajrizi, do të thotë me të cilin diskutuam për Enver Hoxhën dhe raportet e tij me Kosovën. Në vazhdim të nderuar shikues, do të ndjekim një video shumë interesante. Është kongresi i BRPSH-s ku shumë pionier, domethënë në mesin e tyre dhe Enver Hoxha dhe lider, do të thotë komplet ajo klasa politike që ka qenë komunist në atë periudhë dhe një zërë të gjithë këndojnë këngën e Kaçanikut. Sigurisht toj Enver Hoxha, siç thonë edhe shumë studiosi ka përdorur për ngritur nacionalizmin, por edhe për të ruajtur pushtetin e tij. Gjithmonë sipas disa studiuzve, po them. Të nderuar shikues, shikojmë këtë video dhe më pas do të lidhem me një studius në Tiranë, zotin Ylli Polovina, që është një herësh edhe autori i librit Komunizmi, siç e pash, për të diskutuar nga këndvështrimi i shqiptarëve të Shqipërisë se kush ka qenë Enver Hoxha dhe çfarë raporti ka pasur me Kosovën në atë periudhë. Ju dërgojmë përshëndetjet më të zjarta mashtarëve tan kosovar. Dhe rinisë eroike të Kosovës. Të nderuar shikues, patë mundësi të shikoni videon ku ne do të thotë Enver Hoxha se bashku me shumë pionerë këndojnë këngën e Kaçanikut. Dhe tani të nderuar shikues, do të diskutojmë pra për Enver Hoxhën në raport me Kosovën me studiuesin nga Tirana, zotin Ylli Polovina, një herësh autorin e librit Komunizmi siç e pash. Zoti Polovina, përshëndetje. Ju përshëndes edhe unë. Faleminderit që keni gjetur kohë të jeni pjesë e emisionit Voyage dhe të diskutojmë për një prej figurave më kontraverse të historisë shqiptare për Enver Hoxhën dhe raportet e tij me Kosovën. Në një shkrim që ju kam lexuar juve zoti Polovina, ju keni dhënë disa arsye se Enver Hoxha ka qenë kundër një republike të Kosovës brenda Jugosllavisë. A është e vërtet? Po. Pse ka qenë Enver Hoxha? Ai ka
Për që si ishte në Verogja, si kryetar shteti, i një shteti komunisti që ishte atëre, përpiqje i që të ishte në konkretësi me ato pakte që ishin pakte marveshjet në komtare një farë mënyre, si pas të cilave Kosova fushit e mëdha, ju dini shumë mirë se Edhe Verogja vërtet fliste keqë ose mirë, se ti intereson dhe pushtetit ti, por ndërko që Edhe Verogja ishte jo për Republikën, ishin momentet kur dhe bashkësia ndërkomtare nuk e kështë ngritur zërin, nuk ishte hapur do një shteg dhe ndo një mundësi që të mund të bëj Republikë më vete Kosova. Por në rastin e më të parë, mu më është dashur të shkruaj një cikël shkrimesh për këtë gazeta e Liria e Njohur. Në rastin më të parë të demonstratave të 81-shit, në rastin më të parë kur pa që studentët ishin të zjartë për Republikën, edhe populli për studentët, dhe po ipin jetën, po luftonin, atëherë ai ndryshoi krejtësisht edhe u bashkua me, do më të theu, po e quajnë në thonjë za, theu atë rregullin që kishte vetë bashkëtë ndërkombëtare, cila nuk e mbështeste fare me kjo harrohet. Bashkësia ndërkombëtare dhe perëndimi demokratik nuk e mbështeste fare çështën që Kosova ishte republikë. Ishin mësuar me atë statusin e mëparshëm dhe është merit e popullit kosovar. Zoti Polovina, unë gjithë mysafirëve që sot i kam pasur në emision, ja u kam bërë të njëjtën pyetje, do t'ja bëj edhe juve. A mendoni që Enver Hoxha e ka shitur Kosovën në vitin 45 tek Titoja? Atëre, Korap, në ndërimin tuaj dhe pas të televizionin dhe gjithë popullit, vëllezërve të Kosovës, sepse një kosovar për një shqiptar këtë e vëlla, dhe e kundër, edhe e delta, unë nuk i njoh tezë më të mbrapësh, më antihistorike, më të pavërtet, më idiote, se sa formulimi i përshtatshëm për zyra diversioniste në Beograd, si pas të cilës Enver Hoxha e ka shitur Kosovën. Po, arsyetoj kështu. Jo ato të thuhet, ore, duhet ta kishte patashishtë. Po. Zogu e kishte Shënaunin dhe dha. Heshtet. E kishte Shënaunin. I a kështë edhe në bashkëtë dokumentare, i kështë edhe në Londra, takim mbledi ambasadorve, edha, ndërse Enver Hoxha nuk ka dhe në gje, nuk ka shqitë, nuk e kishte. Pse u pajtua që Kosova të mbetet në Jugoslavi, derisa a i kishte një mardhënje të shumë të ngusht me Titon dhe me Jugoslavët pas luzët dytë botërore? A tjetër, se pare të Enver Hoxha do të shikoj njëri në pushtete. Njëri të jetë, që që janë politika, njëri pushtete. Do më dhenë, se pari e i shikon interesat e ti për pushtet, dhe pasaj interesat, qëtu ka qenë për pare Enver Hoxhës dhe është dhe tani. Shikon interesat e tyre për gjësit. Dhe Enver Hoxha një farë mënyre ka tentuar një farë mënyre, sepse unë e konsideroj Enver Hoxha njëri të jugut, të kuptimin, kur themu njëri të jugut, të ka parasysh njëzit e jugut e duon në mënyrë të jashtë zakonsh me Kosovë. Të jashtë zakonsh. E shumica udhezve të lëvizjeve pankomtare, kanë ardhur për jugut në rastin konkret, lëvizje komtare, themi, lëvizje të një shtetit, Shqipëri, o të tjera tjera. Enver Hoxha vetë, duke qenë se u ishte një rizë zakoshëm dhe një gjysëm, gjysëm për e që e hiqi, a rriti të hyjë në krye të Partisë Komuniste Shqiptare, se i forësat të madhe vërë, falë Dushan Mugoshës, sidomos Popovicit. Do më dhe, a i ishin Jugoslavët që e rritën atë, që i dhanë pushtet dhe bëndë pari. Kështu që edhe Titua ishte promotori ti, nuk ishte Stalini atë kohë, më pas a i erdhi për Stalini. Dhe për irti interesit ti personal, a i e ka qepër gojnë, e ka mbyllur gojnë, ka heshtur për krime që hanë bërë, dhe ma është dashur të shkua edhe njëri shkri, edhe për para se të shkondin konferensën e, për të para ka pasë, rastisa unë të dokumenta, në konferensën e Parisin 26, a i ndenjë, se e qoj Titua me avionin e ti, dhe e pritim njëzit e Titos në Paris, ambasada Jugoslave, a i arriti që për hirtë pushtetit e ti, dhe të frigës e Titua mund të ajite,
ai sacrificoi shumë, shumë nga binet e ti, sepse ai e donë Kosovën, dhe ai nuk po ta qenë që ishte tradhti, po ishte një veprim i shëmtuar i ti. Por zotri Polovina, si studiues që jeni, a ju ka rënë ndonjë dokument ose të diskutoni me dikënd që ka pasur qasje në sistemin e Enver Hoxhës? A ka pasur ndonjë plan ushtarak Enver Hoxha për ta mbrojtur Kosovën në rast të ndonjë sulmi nga Jugosllavia? Atëherë, unë jam duke përfunduar një libër, të cilin e kam munduar pjesërisht në rreth 15 numër të gazetës shqiptare.com. E fsheta e vitit 1981. Po? Dhe i ka parë shumicë natyre dokumentave që lejohen për të parë, parashu sepse për shumë dokumentat e Ministrisë të Brendshme që lidhe me një Jusen Terpeza, me një balist të Kosovës, i cili hyri në sidim të zbulimit qiptar, për të ngritur në këmë Kosovën, kam biseduar dhe me Vedi Lakan, personalist e regjistror biseda me të. Enver Hoxha vetë, kthesën e ti të madhe për Kosovën, kthesën për të vepruar, për të prishur rregullat ndërkombëtare, për të shkelur çiket nga vetja e ti, se ai ishte njëri këllof, njëri vërtet interesave të ti të vogla, po. 81-shi e ka zgjuar Enver Hoxhën. 81-shi e ndau Enver Hoxhën edhe nga mëdyshje të dushme që kishte. Dhe këtu kemi të bëjë dhe me planin e ti ushtarak. Unë e kam parë të gjitha ato, mi ka rrëfyer vetë Veli Llakaj, po. Dhe sipas çfarë plani ka qenë? Enver Hoxha. Po. Shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë. Po. Ndërkohë që unë kam miq të tjerë komandues që janë Enver Hoxha, për aj sa kam dhe unë për e shkruaj, Enver Hoxha, i tronditur shumë nga flirtimi i madh shpirtëror, nga hovi i madh shpirtëror, e vunë pozitë të vështirë studentët. Ajo është heroike ajo protest, që zgjati gjersa u dorën tanket në rrugë. Edhe atëra e i vendosi, urdhëroj, dhe kjo zgjati rreth një muaj, pregatite në një operacioni ushtarak për të hyrë në Kosovë. Si dhe gjoftë, ka njerës që sot bunë të inkriminojnë se diversioniste kur tonë të surmun të pas një arsye të pushton dhe Kosovë në shiron dhe. Jo, Enver Hoxha nuk ishte dërmën të shiron dhe Kosovë. Nuk e lejon dhe kush, se të tenton dhe të i vinin avion të NATO-s. Janë gjerat që nuk i vendosin do të asipar i Jugoslavët të qeshtet të më dha. Por aji atë që kishtë ndonë do të të bëndë. Kush ishte? Që në qovë se kërcin të gjaku e vriteshin më shumë nga që pëvriteshin, pra shpërthen të dhuna e rënd kundër popullit Kosovar nga pushteti sërë, atëre aji do fusë të ushtrin 2 km, 5 km, 10 km brënda, do fusë, do t'i trante, do t'i si këldiste, do i tregonde që a ishte i pajisur, dhe vërteta, gjithë veriu ishte i mbushur me depo armësh, të truftonin për 15 vjetë. Shqiptarët e këtej dhe shqiptarët, dhe unë vetë, pjestarë i asaj kohë, në i farë mënyre, di vetë në kaqe në këtë kohë, unë isha drejtori një palati kulture, unë isha gati të rria të vdisja në kufi. Shqiptarët ishë gati të vdisnin për vlesë dhe tyre që do pëthëna i e sensibilizoj shumë, jo vetëm e artikuj, me gjithë shka, me potime e sensibilizoj shqiptarët e Kosovës, po i vrasin. Zotri Polovina. Dhe pasaj e të roqja, e të roqja. Një moment të cakur, kur zidhën të cagjera, a e të roqja dhe ka një sori më vetë, a e që lidhë me vetë vrasin e me në qërë. Zotri Polovina, a erdhë kjo nacionalizm për Kosovën i Enver Hoxhës, që thatë me të dhe të njëshin a i ndryshoj në raport me Kosovën, a erdhë kjo ndoshta dhe për shkak të prishjeve që i bëri me Kinën dhe ishte izoluar dhe përdori Kosovën në kontekstin nacionalist për të arruaj të pushtetën e ti? Kjo nuk ka lidhja asë me Kinën dhe asë me parasurit, sepse a i vërtet ishin divorsuar që në 76-77 nuk vinin di ma më. 78 vetëm u odhën firmat e prishjes madhe. Jemi në 80-81. Jo, kjo është historie pasër ndjeshmërie e një shqiptarit të zakonshëm, i lig apo i keq. Po.
komunista apo ballist që kanë në mënyrë traversale shqiptarët kthej për Kosovën dhe që kanë ju në mënyrë traversale të palëkundur për shqiptarët e Shqipërisë. Po. A hyr u prek ajo që është i zogjisti ballist, ajo është e paprekshme Kosova. Po. Ishte çështje e një nacionalizmi, di shikoni Katarën që është figurë shkëtyre. Ai kur e ka biologjike dashurinë për Kosovën. E kanë ADN. Po. E kanë me mira shqiptar. Edhe në Meroxha u shkum. Jo se nuk e donte Kosovën, po shikonte sapët e karrierës tij. Dhe ai për i çuditëra, unë në librin tim kam prova që edhe vetvrasja e Likudini me Beçeu ka të bëjë me çështjen e Kosovës. Çështja e Kosovës. Me çështjen e Kosovës, eliminimi i Mehmet Çelikut ka pas të bëjë? Pse? Pse? Për arsye sepse kam unë provat një pjesë të ekspozuara, po pak ato për arsye sepse në një farë mënyre Mehmet Çeliku dhe Kadri Azbi i qojnë në 76 një letër në përmjet ambasadës sonë në Vienë, Hysen Terpezës. Po. Ishte kritësi djathis dhe antikomunisti i qeluar, do më thëni. Edhe ja fusin në një kuti postare në Vienë. Kë kishte ardhur aty për ca pak ose, për jeton në Shqiba, edhe e lezon letën në Meqeo dhe Kadri Azbi, dhe ta afrojnë takim, po ta takojnë takimin të bëjmë ambasadorin tonë atje. Ky e mori si provokime, më në fund, pas disa ditës, po ta provoj, shkoj në ambasadë. Edhe ambasadori me njëre pritën, me një fjallë e rekrutuan. E ka pohuar vetë, është e registruar biseta, vetë është e të përza dhe së pasë. Dhe i hyri në loj nga shteti shqiptar, në shërbim të shteti shqiptar, për të organizuar kryengritje në Kosovë. Dhe duhet të themë që kam provë tjetër që në Verogja është takuar, më falë, me Meqeu, është takuar me disa të rinë Kosovës në Gjirokastër, shpinë e pritjes, ardhë për festivalin, cilët i përdorte për kryengritje. Dhe për mua, si pasër shërtimi tim dhe provoj që kam që, si jenë të plota, është se ka një ndarje në brenda partisë të punës. Po. Lidhët edhe me situatat i jashtë. Raport me Kosovën e ke fjallën? Po, për gjithim e Kosovën, si pas të cilëve, duhej provokuar kryengritja brenda Kosovës për shlirim, apo duheshin zgjedhur metoda ndikimi më konform me bashkësinë ndërkombëtare, po duke shkuar gjithnjë nga pavarësia, nga bashkimi. Unë thosh atë, është shkëputje bashkimi me Shqipërinë. Dhe unë them se Mehmet Çeliku, njerëzit që mbronin këtë dhe mund të ishin edhe njerëz normal, po edhe mund të ishin edhe të që mbështeteshin nga Beogradi, likuiduan personin që ishte për Mehmet Çeliku ishte për kryengritje nga brenda. Kam thënë provat e tjera, nga mbledhje shtabe. Ai ka një mbledhje proverbiale, dhe s'pas tani oficeri që ma ka tërgu që është edhe kumbarim, ai në një moment caktuar, Mehmet Çeliku, në një pregatitet madhe me oficer të lartë të shtabit më gjeshëm, në veri, mori lapsin e kuq dhe në hartë, njësë ata po flisin në mund të depërtojmë dhe në 10 km, ku mund të rezistojmë këtu, ata kanë më tanken më shumë, ka forës këtu, mund të ndrytë për atak të i Varshavës, mund të prodohet, dhe ishin të gjithë oficerët, ishin për mos dërhy, për mos diversion nga brënda ushtaraket Kosovën, pra mos tërbuluar në kuptimin e fort Kosovën, a i në një moment mori lapsin e kuq, pse jo morta, edhe për një shenjë të kuqe, sa duhem të shkojmë deri në Prishtinë, edhe lapsin e kuq me shigjetë çoj e vizatoj mi ardhë çoj drejt Prishtinës. Pra, është shumë e komplikuar në kuptimin e historisë. Vetëm që po dëshuan që shqiptar këte, qoftë Lulzim Basha, apo Edi Rama, apo Fatos Nano, apo Ahmed Zogu, apo Enver Hoxha, apo me dhe që e kanë qitur. Zoti Polovina, faleminderit shumë, Zoti Polovina, që ke gjetur kopë për qenë pjesë emisionit tonë. Shpresojmë që do të kemi edhe lidhje të tjera mbër emisionet të tjera. Faleminderit shumë. Qofse ju kam dhënë një përgjigje, do të kënaqshme,
edhe për mua është gëzim, po gëzim është që komunikoj me ju, edhe me ata që ne këtë i qojmë vëllezër, i qojmë vëllezër të Kosovës. Shumë faleminderit, zotë Kolevi. Sepse gjyshja ime nga nëna është nga Prizreni, du ta dish. Po, është nga familja Kurteshi, gjyshja ne kam Kosovare unë. Po, do me thonë ti qenë ke gjysë Kosovari. Shqiptari Kosovës, po mendoj. Gjyshë, shqiptari Kosovës, rofti, për që afoj shumë. Faleminderit shumë, zotë Kolevi, respekt dhe ishte kënaqësi që komunikuam bashkë për të temë shumë interesante. Kënaqësia ime, rofsh, kolevi, shëndet. Të ndruar shikues, ishim me studiuesin, njëherë është autorin e librit Komunizmi, siç e pash, zotin Ylli Polovina, pra që biseduam me të në Tiranë. Të ndruar shikues, faleminderit edhe ju që na ndoqët për këtë emision dedikuar Enver Hoxhës dhe raporteve të tij me Kosovën. Faleminderit që gjeni kohë për të na shikuar. Të ndruar shikues, këto emisione, pra emisionin Voyage, ju mund të shikoni sigurisht edhe në faqen e RTK-s në Facebook njëjtën kohë, po ashtu edhe në kanalin zyrtar në YouTube të Radio Televizionit të Kosovës. Pra mund të gjeni të gjitha emisionet Voyage, përfshi edhe këtë emision. Faleminderit të ndruar shikues edhe një herë dhe mirëmbëjtje.